Mirë se erdhët Luan të dashur, do bëjmë leximin e javës për ju. Kjo javë tjenë një fazë vendimi, dy të shkopive të dashur Luan tregon se ke dy rrugë, dy mundësi, ose dy realitete në kokë. Njëra është e sigurt, e njohur, komode, por e parashikueshme. Tjetra është e panjohur, sfiduese, por ka më shumë mundësi. Dhe po mendon shumë, jo se nuk e di përgjigjen Luan, por sepse ke frikë nga pasojat. Dhe pastaj vjen kulla. Kulla ka zhurmë se tek mua punohet në shtëpi dhe më vjen keq, uroj të më dëgjoni mirë. Nuk e ndalova do të kam mjeshtër në shtëpi. Tani, kjo kull këtu është realiteti juaj. Nuk ke Luan më luksin të shtysh. Nuk ka më vonë. Diçka që po e mbaje me zor ka mbaruar, ka pushuar së funksionuari, ta them më shumë. Kjo letër nuk është ndëshkim, Luan. Është lirimi i juaj. Është presioni që bie kur më në fund e pranon të vërtetën, çfarë do që të jetë ajo, apo cila do që të jetë ajo. Asi monedës është prova që kjo kull këtu, se varet kjo kull ku bie, nuk është negative, kësaj radhe Luan, është pozitive. Pra, është prova që kjo kull nuk të dëmton, përkundrazi, të hap derën, diçka e re po fillon pas largimit të diçka e të vjetër. Mund të jetë një mundësi pune, e re financiare, një mundësi, një fillim i ri praktik, një stabilitet real. Kjo energji thot qartë, aty ku do të shkosh është më mirë, shumë më mirë, se aty ku keni qenë, Luan. Por duhet ta pranosh këtë ndryshim, çfarë do që të jetë. Dhe pastaj është hënë, e dalë, e përmbysur, tregon fundin e dyshimeve. Ajo paqartësi që ke ndjerë, ajo energji ku nuk e dije çfarë të besoje, fillon të zhduket. Ti më në fund e sheh situatën pa iluzione. Kjo javë është një zgjedhje mes frikës dhe vetbesimit. Të dashur Luan, mos e rrezo veten me mendime. Realiteti është më pak i frikshëm. Se imagjinata. Mos prit të ndihesh gati, fillon dhe energjia do të rregullohet vetvetiu, pa veprime s'ka asgjë. Mos u mbaj pas diçkaje që po shëmbet apo ka mbaruar ka kohë. Ndonjëherë shëmbja si kësaj radhe është shpëtimi juaj. Në thellësi ti e di që epoka e vjetër ka mbaruar. Tani është koha të ndërtosh të ren.